vetë shpall rezultate imaginare. Dhe kur ato plasin njëra pas tjetër si fluska sapuni, si që kam plasur, ndonë se vetë ai ju drejtua gjykatave, i vetëdijshëm se një farë se tjilë nuk mund të certifikohet, urdhëroi sulmin e sotëm ndaj shtëpisë së demokratëve. Duhet të falenderoj nga zemra të gjithë të pranishmi këtu dhe qindra të tjerë që me një përkushtim heroik bënd të pamundur objektivin e parë në nështrimin e shtëpisë së lirisë, në nështrimin e selisë së demokratëve ndaj organizatës kriminalet së Liberishës, e cila me mjetët terroriste u përpoq të realizonte sot uzurpimin me dhunë të selisë demokratëve për të mbrojtur nga shpallja non grata për korrupsion, domethënës dhe minim demokracisë nga aleati në strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dua t'i falenderoj po kështu sepse në orë kritike, pa mundësuan dhe objektivit tjetër Çali Berishës, dalje sot me viktima. Derdin gjakut demokratëve për hallet e Çali Berishës. Dua t'ju them të gjithëve se në një ditë si kjo, pa diskutim Çali Berisha i ka bërë kësaj partie dëmin më të madh, ndonëse këto 30 vite, jo të vetmi. Por po kështu, i ka dhënë demokratëve dhe mundësinë më të madhe për të shkëputur një herë e mirë nga trashëgimia e tij e zezë. Vula e kësaj trashëgimie do të mbetet 8 janari. Demokratët po ngrihen e do të ngrihen. Të bashkuar në diversitet, që do të thotë po me ndimeve të ndryshme, po për klasës së dhënave, po kundërshtimeve, kritikave, rivalitetit, garës, po kur jo dhunës, si një mjet politik, asë për në familjës tonë, dhe asë për shqiptare. Sepse, si që kanë thënë, dhe përsëritur, ashtu se që jemi në sotë, ashtu do tjetë Shqipëria nesër. E pra demokratët e vërtet e refuzuan dhunën e Çali Berishës dhe një grupi kriminalesh me cilën e ekzekutoi atë. E refuzuan madje edhe një pjesë e mirë atyre që kishin ardhur deri këtu të gënjur dhe të mashtruar, sigurisht jo fantazit me 44.000 demokrat, por një grupi njerëzish, të cilët e pan se kishin ardhur për të përdorur si mish për top për hallet e Çali Berishës. Dua t'i them pare qartë se sot Çali Berisha ka kryer punë me Partinë Demokratike dhe me demokratët. Se është rikthyer në shtratin nga i cili buroi të bolshevizmit, të dhunës, të mashtrimeve, të propagandës, dhe si i tillë nuk përfaqëson më të keqen e kësaj partie, po përfaqëson atë që kjo parti e ka lënë pas, sot e tutje. Sot e tutje edhe më shumë se vendimet e kuvendit kombëtar të 18 vjetorit dhe vendimet e këshillit kombëtar, Partia Demokratike ka treguar qartë se ditë ndahet nga e shkuara dhe të lëviz drejt armës. Si shpresa e vetme për ndryshim për shqiptarët. Sot po kështu është shpalosur fare qartë edhe fakti se Çali Berisha dhe Edi Rama janë dy vëllezër siamez. Njëri manipulon zgjedhjet, dhunon demokratët, dhe tjetri nuk lën mjet pa përdorur duke kulmuar me dhunën dhe nxitjen e përplasjes mes demokratëve me qëllimin e vetëm për ta përdorur Partinë Demokratike si një bunker për të fshehur nga non grata Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pasojat që kjo sjell për të personalisht dhe për rrethën e tij të ngushtë. Por në këtë mënyrë, a i bën, apo kërkon të i bëjë shërbimin më të mirë i Tiranës, i cili nuk e ka fshehur në ajësin e ti këto kohë, dhe nuk e ka fshehur asë sot, jo vetë me fjallë, por dhe me vepra. Pa diskutim, punojnës të policisë cilë të angazhuan për të rikëthyrë rendin dhe regullin, meritojnë për gëzim, por drejtusve tyre të reguan që janë vegda dhe instrumente politike,
ishte me urdhët e Edi Ramës. Ata pritën një orë gjysë pas lëshimit të deklaratave nga kancelerit perëndimore, nga ambasadat perëndimore. U përdori si një instrument politik ndryshe nga që akuzojnë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.